Elisa Spiropali merr leksionet nga Gramos Ruçi për drejtimin e kuvendit. Elisa Spiropali, para marrjes së postit si kryetare e kuvendit të Shqipërisë, duket se po merr leksione nga Gramos Ruçi, i cili e ka mbajtur më herët të detyrë. Në një postim në Facebook, ish-ministrja për marrëdhëniet me parlamentin ka ndar foton me Gramos Ruçin, ku të dy shfaqen të buzëqeshur. Takim brezash, ka shkruar Spiropali krahas fotos.